Jemi rikthyer në këtë ambient të hapur, tretuar me lule, lule të bukura, shumë gjyshe, ditë tamam vere me temperaturat larta, e do të flasim për lehtësimin e masave në sektorin e gastronomisë. Është që Bajrami është me 20-in, po sot është ditë Bajrami për gastronom, sepse është një ditë shumë pritur, apo jo, zotë Sogojeva, e kemi të ftuar zotën Hysen Sogojeva, që është dhe kryetari i Vodës së Hotelierisë dhe Turizmit të Kosovës. Mirëse Po, është një lajm i mirë. Është një lajm i mirë ku sa që kemi lehtësimin e masave, do të thotë është në mirën e bizneseve. Para është në mirën e bizneseve, pastaj e dyta është në Është mirën e zgjidhje kjo, është Mandri. mirën e qytetarëve, sepse nuk kemi pas kaherë, do të thotë, organizime të tilla dhe kështu që kjo i mundson që ata sa do pak të joshen, do të thotë, të kënaqen me ato që i organizojnë gjatë këtyre ditëve. E sidomos kjo vlen më tepër tash po them pa modesti do thotë për diasporën, do thotë se minxi spresin, kemi pas shumë telefonata, kemi pas shumë shkrime, shumë kërkesa kur qysh tek shton edhe pak, shtyn edhe pak, apo kupton se ata kur të vinë për në men, po kanë qef mu kënaqë, përveç që nuk kanë mujtë me aqe 2-3 vite, 2 vite gati u kanë bo, në anën tjetër, përveç për mallimit familjare, gjitha i dënë me dëfëry, me u kënaqë, prandaj ky lajm është i mirë sepse ja kemi mundsu zgjatin edhe për 2 orë, që sa të mirë të vendimi sipas gjitha gjasave dhe kjo është e tërë. Po, është i lajmi i mjepitur. Kemi diasporën që tash edhe nuk vin vetë. Shumica kanë pa shumica prej tyre sjellin edhe shoqëri të cilët nuk janë shqiptar i përkasin nacionaliteteve të ndryshme në këtë mënyrë edhe promovojnë Kosovën e kjo, sidomos kjo jeta e natës, ndoshta për rinin, kafiteritë, mikpritja, muhabeti, gjithçka është shumë madhështore E për para diasporën. ne si popull jemi mikpritës. Do me thonë, unë edhe si profesor në fakultet, ku majtë një ullëmtim, edhe më ka dalë që 65% të kërkesave, do të thotë, për çka vjen Kosovë, a Për vjen për mushme. atrakcione, a për këto, do të thotë një prej pyetjeve që ka qenë, edhe 65% nga për shkak të mikpritjes. Do të thonë çdo kush që ka kryer një mision në Kosovë, pavarësisht çfarë, a të u leksit, a të mikut, a këforit, a Organizatorve, organizata pavarësisht. ndërkombëtare, kanë dëshirë prapë me arë këtu për shkak të saj mikpritjes. Do më thonë, jemi popull mikpritës. Që kjo është E mirë për që me po vazhdo vequ. më na Edhe, karakterizu kjo e tash, vetimi. të diaspora du të me pas kujdes pak. Du të me pas kujdes, sepse deri sad, ata vinë ende për familjarë, se e kanë ende, vlaun, dikan, të familjes, po dikur të atrit, të thëtë mas një kohë, mas një 10 vjetë, edhe 15 vjetë, ata nuk i kanë më të afërmit. Ata bashkë të afërmit, prandaj duhet politika shtetënore duhet më orientu tash në pritjen e tyne. Mos më unalë, se në qovë se ndalë, do të të kjo po ndikon të një dukë shumë edhe në shkollën e zhvillimit ekonomik, e dini që një bugjet i tërë fitohet për i diasporës. Mirë, ti kthehemi tash lehtësimit të masave. Çfarë përfshin këto ndryshimi i rregullave në lehtësimin e masave që janë në favor të përgjithësi, hotelierisë, turizmit, gastronomisë, ke çka përfshin kjo fushë? E vërtetë, krejtë kësaj është që ne, bashkë me Ministrinë e Shëndetësisë, dhe të të njësi u dhe hotelizë e turizmit Kosovë, ne përmjet grupe punuse, edhe pas këtyre masave që nësë dhe aktuale, ne kemi vazhdu, dhe të në kontinuitet, për më mujtë me ardhë deri të ajo me mira. Kështu që kërkesat kanë qenë shumë mdha, dhe të kam, kemi pas kërkesat pa numërta, që të gjatë të dhvile spaku deri edhe një 2 orë. Jeni kënaqur ju me këtë çfarë është Po, arritur? grupet punuese kur kanë punu, do të thotë kanë pa arsyeshme që kjo është e mjaftueshme, edhe Bazuar në situatën aktuale. Mbas asaj që e kemi në teren, do të thotë në një farë forme jenë të kënaqur të gjithë, edhe ne si EU dhe kemi mirëpritë dhe i falenderoj gjithë ata që kanë punuar këtë drejtim, por e falenderoj edhe Ministrinë e Shëndetësisë për kësaj ministrin i cili ka gjetë gatishmëri bashkëpunimi në një farë forme neve na ka kuptuar mirë. Sa asnjë kërkesë nuk e kemi bërë jashtë asaj që nuk mund të realizohet. Prandaj vetë faktin që na ka kuptuar mirë, do të thotë edhe kemi ardhur në një ujdi, kemi ardhur në një bashkëpunim, edhe mendojmë që ta vazhdojmë këtë bashkëpunim, sepse çdo vendim i cili është marrë, edhe më herët edhe pa u konsultuar me bizneset, gjithsesi me përfaqësuesit e bizneseve, me udhe, me përfaqësuesit e shoqatave të tjera,
ka dal vendimi jo i mirë. Prandaj sahar që jemi konsultu edhe këtë rast jemi duke vazhdu këtë, vendimet po dalin edhe më të mira. Një, orari dhe me thot do të gjatët për dy ure, po, dhe orari që, një pico ka qenë orën një, qëfar tjetër, kështë që komisioni, dhe të të grupet punuse kanë hartu manualin, aty manualet duhet mi përmbajt. Jo, që përmbajt manualit? Manualit përmbajt dhe thot regullat, se si duhet me usil në gjatë këtyne ahenjëve. Ta shë që ne tash e dim që kemi darsma, e kemi lokalet natës që dëlshohen, kemi diskoteka që dëlshohen. Veç duhet me mendu një si popull, edhe unë edhe ju, kush dhe qotë, duhet me mendu që ne jemi kohën e pandemisë. Këto duhet me mendu, se ende një si shtetë nuk e kemi shpallë që ka përfundu pandemija. Në momentin kër shpallën përfundum dhe të ekspertët e shëndetësisë e tjerë, atëherë mund të themi që shfrenohu e knaqu e dhe mirë, po edhe në hajinxë, dhe të të edhe në këtë pjesën e darsme, ose pjesën e diskotekëve, duhet me mendu gjithmonë që kemi Covidin prezent. Nuk është mirë të ashtë dalme. Për atë, jenë hartu më manualet. Manualet ka qenë i hartu me grupet përnuset përbashta, me Ministrinë e Shëndetësisë dhe neve si odë, edhe një përfaqësuesi i Kryeministrisë, e prej neve ka qenë Afri Muqiqi, cili ka dhënë kontribut mjaft. Edhe ka qenë njerëz zakonisht i zëshëm, edhe kemi drejtar të Departamentit të Stradës Godër të Odës, ka luni rral jashtë zakonisht të rëndësishëm, edhe fojnë ndoshta ti edhe bashkëpunëtorëve tjerë, kemi ardhur të kjo bashkëpunim mes Ministrisë Shëndetësisë edhe neve. Kështu që orari do të jetë deri në ora 1 pas mesnatë, dhe numri i darsmorëve, gjithsesi klientelës, do të rritet edhe për një numër. Pasi shmandi për hapësirës, ha? Ne kemi edhe me vendimin ekzistues që është tani, kemi për shembull 200 maksimumi të jetë 200. Mirë, por në sallat ku janë mbi 600 metër e kemi edhe 30%. Kështu që tash e kemi përfshirë edhe 30% në sallat mbi 600 metër katror, që do të thotë kemi salla me 1200 metër katror dhe plus minus del dikun afër 300 darsmon mund sa të akomodohen gjithsesi të futen në sallat të dasmave. Ndërsa në ambientet e apta, kjo rregull te kalohet, do të thotë është më e madhe, do të thotë nuk ka nevojë masa e cila kishme. Pra, kjo regula deri në orën 1, mandej funksionon edhe për gastronomi? Me gjitha, do më thonë është vendimi prim, do tjetë vendimi prim, edhe ne gjithmonë kemi apelu, në momentin kur merim vendim, kur të miret vendimi, duhet më zbatu. Edhe ne si odë, jemi kategorik që mësmi u largue masa, do tëtë në vepru konfer masa të cilat janë satë. Dijet se në të volinë sa duhet më ullë, distanca sa duhet me qenë, e jo tash me te kalu këto, mas në me pas problemin edhe me inspektoriate, edhe pse kam informata dhe të të dhe djekëm për me në mjetët informimit, edhe sot për thëm të jo këto që kemi informata që disa inspektoriate i kanë kalu kompetenca, që nuk është mirë kja, ndërsa detyren duhet me krya ashtu që duhet, edhe me marë masën në konform ligjit ose në konform reglat të cilat që është para po, edhe manuali edhe reglat tjera që i takojnë hotelerisë, gastronomisë dhe turizmë. Po, kur jemi të kjo që disa inspektori i kanë të ingalu ato kufinin diri ku duhet vepruar dhe si duhet silur. Ju keni qenë vazhdimisht hapun gjatë periudës, sepse ka qenë një vit i vështirë. Jam prek shumë sferat jetës, një po gastronomia, me qenë se është edhe një numër të madhë, ne edhim se ka shumë ekonomi familjare që varën pikrisht nga gastronomia në vendin tonë, edhe do me thonë ka disa për tyre me muaj nuk ka punuar, disa me tash me një vit e gjysë. Cilat kanë qenë ankesat apo sfidat me të cilat janë balafaqu. E dim se është premtuar aty këtu pak ndim nga qeveria, pak nga komunat, mirë po që edhe ajo nuk është realizu ashtu si që është premtuar. Gjithë, ndime e shtetit ka qenë e vogël, edhe është e vogël. Ndime e shtetit do tëtë nëse e krahasojmë me humbje që kanë, se ky sektor ka humbje matë madhe. Bili është për çudi, do tëtë, në qatë 220 milion që ka qenë me ligjin e rëmë këmbje, ende nuk është kryja ja. Sa ma vënd që të vënomi, sa ma vënd ma keq është për biznesin. Tash, ne kemi përshëndet edhe vendimin e funit, ku parlamenti ka votu
për 400 milion, dhe të qeveria e ka rritë edhe për 200 milion, dhe të kemi përshëndetë, sepse është një e mirë, se në qovë se kemi pas 20 milion, të ashtë kemi 20 milion. A, përbjen kjo ma mirë vonë se kur, a? Po, ma mirë, se, por une pak ma pare ceka edhe këtu, dhe të të gjdo vendim që është marë i pak konsultum, ka qeni gabum. Mm-hmm. E prandaj, aj vendim në ka kushtu shumë. Vendimet e gabure në kanë kushtu shumë. Për shumë vendimet janë marë në vikende. Bashkë në vikende, njerë që jenë pregadit për vikende. Atu ka ushqim, ka pije, ka gjithë. Po, edhe ushqimi, ka qenë rapide këtu. Edhe tash në qovë se, edhe ka arë vendimi ad hoc. Mm-hmm. Sëtë vendimi, pa për shumë në ditë e prante, a njerë që jenë pregadit, në prante në ka arë vendimi, shtunë në ndilën, dhe është dhe po, është dhe me gjujtë, është dhe me gjujtë, dhe adin sa ka kushtu. E mos flasëm këtë pjesën tjetër ku ka në këtë veprimtari, dhe të kësaj veprimtari të akujnë edhe biznesit e cilat 600 ditë nuk kanë punu. Ta shlagarit e kur ti si familje më varësh drejt për drejti për ati biznesi edhe 600 ditë nuk i punë. Ku janë kamatat, ku kredia, ku janë edhe kështu që një gjithmonë edhe tani bile, tani do të kemi kontakte më të shpeshta me Ministrinë e Financave, që edhe me ministri tjera relevante të cilat kanë me ndimu në këtë biznes, që me mujtë mi dalë ende ndimë se pandemija do të kalonë, po tash mas pandemisë, së si do të zhvillomi, do të tash të edhe kjo një sfidë që na pretë. Përveç ushqimi që përmende, se ka pas biznesët që atë janë përgadite dhe pikrish këto ndryshimi i masave brenda ditës i ka vështërsu shumë ekonomit e këtyre bizneseve. Po, diçka tjetër që përmendëm edhe pak ma herët, para se të fillonim bisedën e drejt për drejt, ishte edhe këto bizneset e mëdha, po mendoj hotelet, salat e mëdha të cilat për një vit e gjysmë nuk kanë punu, më ndej është dosh me ju nështru, ndërshan dërhyrjeve të vogla, qëfar thonë ata, cilat janë ankesat në përgjithsi të bizneseve më të mëdha në sektorin e gastronomisë? Po, është që të është në kërë këmë dhënë një titull, dhe të thëtë një lajmë që vetëm për i darësëmëve humbet gati 1 miliard. Kushtën 1 miliard që aja humbja. Dhe të qarkullimi është 1 miliard. Se nuk lidhet aja darësëmëve, veç për bërë një darësëm, po atë lidhet ushqimi, mishi, shërbimi, muzika, kamermonat, veshja, regullimi. Kërit këto lidhe, një ndegë. E ta është kur të logaritës, për shamën 400 dikun egzistojnë bi plus minus 400 salat darsmave, edhe ka raste që edhe të salat e darsmave edhe ka 2-3 darsma i bujnë të shtam brenda 2 brenda ditës, 2 mund të mi pas 2, e ta është logaritës se sa që të farqakullimi kemi këtu, edhe kjo ka qeni humbje madhe, a vëtan, tash këto ofshtirë me mbulu. Tash edhe këj 400 milion që nuk kam e qenë dishka që kam ju ndimu shumë. Por, bile sa për me mbulu. Ne do të kërkujmë si odë në tarmen, që bile shpetit do të kemë takimi me Ministrin e Ekonomisë, që me qenë se vendimi ka qenë për bizneset gjatë kohës pandemisë, që t'ju shtyhet afati i kredisë. Tash në momentin kur po fillon me la kredin, të thotë me po fillon tash me kamat. Edhe kështu që kjo duhet shteti mundet këtu me intervenu, që në qovë se hikëm qitë pjesë, dhe thotë për biznis ka me qeni letësemi malë. Aj ka me vazhdu me krye obligimin e vetë, por jo tash me kamatat edhe gjatë kohës pandemisë, sa i s'ka ponu. Gjatë kohës pandemisë kjo duhet më stëpullë komplet. E kemi për logaritë të thësim basë ekspertër që kemi nëtë, në ka do dikë më të 10-18 milion një në krejtë që të pare. Lecira tjera, të me thëmë pagimit... Po, lecira tjera, dhe të ende kemi që punëtor që kanë pagu. Do me thëmë, ende kemi informatë që edhe punëtor që me që ato 170 e sa kanë qenë, ende nuk jenë kry. Plus vënesat që jenë bo, 220 milion që nuk është da, plus kjo 400 milion që është lonë edhe ende nuk ka fillu që përndohet, pra ndaj, kjo është ajo që ankesat jenë natyres ndryshme, dhe të darsmat i kanë, dhe të salat e darsme i kanë ankesat tjera, pishinat i kanë tjera, restoranit i kanë diska tjera, dhe të në kohën e fundit, dhe të ne i popull avacionit, dhe të me këtë pjesën e mungesës punëtorve. Mungesës punëtorve, po, si numër, apo si punëtorve si punëtor, po edhe si numër. Tash kemi fillu për shamën,
Ne kemi pas para një, një jave dhe dite, kemi pas kë hoteli Planeti në Ferizaj, bashkën me Odën, edhe përfaqësues të Odës në Gjilançen, atje kanë organizu një trajnim një javësh për njerëz ose për tri që mund më punësu në për, në për restorane ose në pjesë të hotelerisë dhe gastronomisë. Ka pas interesim edhe që kjo duhet më vazhdu tash. Në momentin, moment, edhe tash në promovimin e aty në certifikatave që isha edhe une, ndëgjum që do të thot pronari, po thot 1000 euro e kanë punëtori cili vjen në gjatë muajit korrik, edhe 1000 euro e ka gjatë muajit gusht, e ka në qo se është largë, mundet me fjetë. Krejt në atje edhe ka ushqimin e... Do të thot edhe besani që nuk ka. Besani që ende ka, nuk ka. Prandaj, kjo është që në tarme është të naprit, e më shplasimi që numri madh, numri i njerëzve që si industri, kjo është industri e madhe, prandaj absorbon një numër të madh punëtorë, kjo kish më qenë do të thotë sfidë në tarmen, edhe shteti dhe ne si Oda duhet më organizu ma mirë për mujtë më ardhjet e një profesionalizëm dhe atë ai që është për punë ato me ndalë dhe ai që është për punë duhet me pagu. E jo tash nuk ka kalu, do të thëtë qysh tani, do të mja bo me dhjë zdo kuj se ka kalu koha e me 200 euro, 250 euro punëtore me pagu. Pra atë sa pagu ma ndeje edhe me shërbime? Po, që ose pagu 1000-1200 euro kërkon punë për i tina. Nëse pagun 700 euro, kërkon punë për i tina. Jo që ose 250 euro, edhe i s'ka më të vetarë, me punu për 250 euro. Pra ndaj, tash do të me shtin kohë këtë që ka kalu koha e rogat vogla, pagat vogla. Do të më thonë, ma mirë është mi pasën 5 punëtorë e të mirë, se sa mi pasë 20 edhe në qenë cilën. Ndërsa derisa stabilizor, ma ndi do të amendoj pak ma seriosisht edhe këtë punën e punëtorëve. Edhe ju përbesej që keni me vazhdu ma ndi edhe me trajnime, me përgadit. Po, jemi në kuadrë të Odës Hotelëris, i kemi programet, i kemi departamentet të cilat do të vazhdojnë edhe do të hartojmë edhe kurikula të reja, do të kërkojmë nga Ministria Tregtisë që të na aprovon, do të t'i akreditojmë, atëherë mos ndaj me implementu ne. Mirë, atëherë pak edhe shkurt do të, me qenë se kemi këtu po shfrytëzojmë rastin, por pak edhe për turizmin. Gjatë pandemisë kemi pas sa më rëndësi është me promovu vendin edhe me vizitu, sepse bllokimi na ka detyru me shëtit brenda vendit. Edhe kështu në këtë mënyrë kemi eksploru shumë vende të bukura brenda Kosovës. Pse ka shumë jepët pak po mendoj rëndësi turizmit në Kosovë? E para është që ne nuk kemi agjencien kombëtare. Agjencioni kombëtar është ai që e promovon vendin në aspektin e turizmit. Çdo vlerë e cila nuk promovohet ajo vdes. Vlerat e cilat i kemi, besoni që na kanë lakmi shumë shtete. Edhe vlerat natyrore, turistike, edhe kulturore, edhe trashëgimi historike. Do të thotë, jemi bazë e përfaqës që kemi, ndoshta ne kemi një përqindje mjaft të madhe të potencialet turistike. Pra ndaj këto duhet mi shfrytzu e këto duhet mi promovu. Potencialet më të mëdha turistike, bjerë të nëmën dhe mërët të shrojët, shumë vende, për nuk e kanë këtë pasoni, shumë vende, do të thotë nuk e kanë. Do të thotë veç me shkuti, sytë qelen, do të thotë veç me pakështë. Më shplasëm, më së ndaj me zhvillu ato si destinacian. Me pak pare zhvilluat. Mase më shplasëm e kemi Mirushën, e kemi Drinën e Bardhë. Shpellën e Gadimes, shalën e Bajgores, këtë pjesën e Karadakut, bifurkacionin e Redimes në pjesën e Ferizajit. Llogarit e bifurkacionin e Redimes, dy janë botë, Orinok edhe i në Redimes. Vetëm sa është natural, kjo është artificial, dallimi që bërë. Po. E tash llogarit atë që dy janë botë, edhe për shkak komuna, gjithsesi shteti, duhet më bëjë më shumë. Ma shumë për mujtë me promovu ato. Për me qitë se në momentin kërë qesëm, edhe një si akademi, do të thënë një që jemi të fushave, do të thëtë më marrë me këtu shkrimet, do të me punu në këtë drejtim, me pëtu libra, me pëtu punime shkancore, me dhonë, do të thëtë
unë kom punu në këtë drejtim pak a shumë, por nuk është një mjaftueshëm, edhe kjo nuk është një mjaftueshëm, duhet prap më shumë për me i promovu. Prandaj, pa agjencion. Një agjencioni? Është diskutuar ndonjëherë krimi i këtij agjencioni me po, tash për shkak të ligjin e ri të turizmit të Kosovës, i cili është në pritet me dalë në parlament, të thotë se ka shkuar në qeveri, ku kom qenë edhe antar i grupit punus, e vetëmja pëngesë, dhe të vetëja mangësit, themi ati ligjë, jo që tash bënd që me pasë edhe agencionin këmëtar ato, përshka implikime bugjetore, ata e kanë hjek, është hjek. A une i kumë garantu, dhe pju garantoj sëtë, me 4 punëtorë mujna me fillu agencionin këmëtar. Nuk jenë shumë 4 punëtorë mishti, nuk jenë shumë. Se më së ndaj mujna me kalu edhe në publikë për privat, jenë format e cilat organizohen, se mund t'jenë, dhe të taj mund t'jetë edhe me listë veçantë, por pa agencien kontarë edhe njerë për flasë dhe si nga unës eksperiencia ime profesionale që pa agencien kontarë ka të mënumi. Po, ka nevoj ma ndje edhe për investime, po besoj? Po në momenti kër i promovan, investitorët me njerë në lebruan. Ta një investitorëve duhet mja u mundësu, dhe të thëtë me kemi ligjet, po ande e jenë pak të rona, dhe të duhet mja vletësu investitorëve që ata me pas let me investu këtë. Jo me lyp 100.000 dokumenta, do të të. Me lyp gjonat e cilat jenë ndoshta të panevojshme ose abstrakte për vendet ka vinë ata. Prandaj, në momentin kur ti e vletësën, ata nuk pritojnë me ardhë dhe normal siguria, se siguria është baza që kur ti investan, a i dërnë me pas kapitalin e sigurtit. Po, më ndi, kur e bëjmë këtë krahasimin, a ndoshta kam unë përshtypjen e gabuar me Shqipërinë, ne shumë mundohemi me i promovu vendet e Shqipërisë, jo vetëm këto të cilat frekuentuan gjatë stinës së verës, jo vetëm vendet bregdetare, mirë po, nuk është i njëjti disponim që të promovohet Kosova, për shembull, të paktën në Shqipëri. Po, është e vërtet kjo, por, që që, në godër kësaj, edhe pak më parë thash, sektori privat, hecë, shumë, edhe ka hecë, shumë se sa sektori publik. Falë sektorit privat, i kemi këto restorane, i kemi këto destinacione të regullume. Se më së pasjenë sa për që ka investu shteti, na ishëm e shumë edhe mbrapa. Tash, vetë sektori privat e ka bëhat lidhjen, edhe tash kemi fillu që numi i madhe turistëve veç po vinë edhe në Kosovë prej Shqipërisë. Për para kemi qenë veç na, dhe sot tash kanë fillu edhe ata më këthin këtë pjesë. Ka përmisime. Po ka përmisime dukshëm. Prevala, Boga, janë mushtën dhe thëtë në kona gjatë sezonave dhe sezonës si dhe mas ato dimlet. Se mas informatet që kemi dhe thëtë ka rrasë edhe s'ki vend dhe të me për vikendet dhe do të me rezervu një javë për para se sot s'ka vend. Mu më ka ndodhë dy hera tri që thëmë s'ku mujtë me shku për shkak se s'ka pas vend. Mirë shumë. Dërzu Eva, faleminderit shumë për kohën që e fruat për shikuesit. Ne urojmë që të keni kështu një lehtësim të masave, të përfillen ashtu siç është mendu, edhe me pasta më pak të lashe. Po, si sektori turizmit, hotelierisë, gastronomisë. Ta shpritet kjo që të lejohet, është procedurë, do të thotë qeverisë, do të thotë sa besoj që gjatë ditës ose në mbrëmje japet komunikata, prandaj edhe ne ju uroj gjithë atyne që përfshihen në këto agjencie, këto një kalim të mirë, një disponim të mirë, edhe kjo është një lajm i mirë për këtë Kosovën. Faleminderit për ftesën. Faleminderit, ishte kënaqësi, pra urojmë që të kemi shëndet edhe të respektojmë këto masa, sepse duke e mbrojt vetën, e mbrojmë edhe tjetrin, edhe mandej po e shfojmë edhe vese sa e vështirë është me jetu me kufizime. Faleminderit edhe njerë. Mirat e të ndëruar shikues, është koha të kalojmë lidhjen tek kolega jonë Shqipe Ajeti, si që do të mërkur tjetër edhe sot pra kemi vendosur që të vizitojmë një atelje, e kemi përzgjedh ateljen e profesorit grafik, artist.